Mirëmbrëma shikuesë nderuar, do të jemi me zhvillimet më kryesore të kësaj të martë këtu në Euronews Tonight. 7 marsi festohet si dita e mësuesit në Shqipëri, një himn publikohet në nderë të tyre, ndërkohë Euronews Albania sjell histori të veçanta të arsimtarëve shqiptar nga e gjithë vendi. Mungesa e fuqisë punëtore detyron bizneset në Vlorë të kërkojnë punonjës të huaj, më shumë se 600 emigrantë janë punësuar në sektorin e turizmit. Edi Rama dhe Olaf Scholz konfirmojnë se samiti i procesit të Berlinit do të mbahet me 16 tetor në Tiranë, kancelari gjerman flet edhe për një marrëveshje të shpejtë Kosovë-Serbi. Komisioni i rithemelimit refuzon ftesën e Enkeleda Alibeajt për regjistrimin e kandidatëve në zgjedhje. Edi Paloka thotë se grupi Alibeajt po bën lojën e kryeministrit Edi Rama. Komisioni Europian e kishte paralajmëruar Greqinë për problemet e sistemit hekur udhor, autoritetet në Athinë nuk morën masa për të shmangur aksidentin. Njemi me gjërësisht me zhvillimet e ditës. Mësimdhënia nuk është një profesion i lehtë në Shqipëri, sidomos në zonat e largëta të vendit. Goran Jalluka feston për herë të parë të 7 marës festën e mësuesit, e cila e gjen duke u shërbyer në nxënësve të fshatit Panarit të Korçës, zonë kjo që qëndron e bllokuar për gjysmën e vitit nga dëbora. Ekipi Euronews Albania është duke udhëtuar për afro 2 orë në këmb për të shkuar drejt fshatit Panarit për të njohur me historinë e një mësuesi të ri, me sakrificën e tij dhe me pasionin e madh për mësimdhënien. Gjurmët e ujkut tregojnë se sa e vështirë është kjo zonë për të jetuar, por as kjo frikë nuk e mposhti Goran Jakullën, i cili këtë 7 mars feston për herë të parë ditën e mësuesit, me smaleve në të ftohtë dhe me borën prezente në pjesën më të madhe të vitit, sakrifica dhe dëshira e Goranit për mësimdhënien është më e madhe se vështirësia. Un kam 3 muaj që ushtroj profesionin e mësuesit në këtë fshat, dhe është mundësia e parë që mua më është ofruar. Pa diskutim për shkak të largësisë së fshatit, kam hezituar për të planuar vendin, por më pas pasioni për profesionin e mësuesit, së bashku me mirëkuptimin edhe nga ana e të fejuarës time, së bashku të kombinuara, bën që unë të marrë të vendim dhe të vi për të ushtruar profesionin tim në këtë fshat. Kushtet e këqija nuk e ndalën Goranin, edhe pse u detyrua shpeshherë të bënte kompromise me veten për hir të mësimdhënies. Në fakt, periudha e dimrit është pak e vështirë në këtë fshat, për fakt të bllokimit të rrugës nga rreshtet e dëborës, duke qenë dhe rruga kalon lartësi 1800 metra mbi nivelin e detit, dhe kam qëndruar me javë të tëra pa vajtur në familje gjatë periudhës së dimrit, por... E vështirë? Është goxha e vështirë, por kam arritur ta përballoj. Jetesa është e vështirë, largësia nga qendra e banuar, do më nga qendra e nga Korça, gjitha kushtet e tjera mungojnë lokalet, sepse ne jemi dhe të rinj, mungojnë edhe dyqanet, mungojnë shumë kushte, por unë kam përshtatur, jam përshtatur dhe kam krijuar disi ato kushtet për të jetuar. Në këtë 7 mars, Gorani nuk harron pa falënderuar ata që e rritën profesionalisht. Për mua 7 mars i parë dhe duke ju falënderuar për mundësinë që më ofruat për të folur, gjej rastin të uroj gëzuar 7 marsin për gjithë mësuesit kolegë dhe në veçanti për mësuesit e mi dhe pedagogët të cilët kanë kontribuar në formimin tim shkencor profesional. Shëmbullin e këti mësimdhënës i të ri, shumë pak mësuesit ndjekin, por dëshira për të rritur profesionalisht, duket se është më e madhe se vuajtja dhe peripecit. Antoneta Vatnika i ka shërbyer në arsimin shqiptar për 36 vitesh dhe ky është 7 marsi i fundit që e gjen brenda në klasë. Ajo rrëfen emocionet që i ka dhuruar përgjatë jetës puna me fëmijët, ndërsa vetë vogëlushët kishin disa fjalë të veçanta për të. Ky është 7 marsi i fundit për mësuesen e ciklit të ulët, Antoneta Vatnikaj. 36 vite në arsim kanë kaluar pa kuptuar dhe kjo është merite e fëmijëve. Një përqafim e të fëmijëve ta zbukuron gjithë ditën. Është profesioni që unë e kam dashur, profesioni që unë kam dashuruar, profesioni që unë kam zgjedhur në jetë dhe vërtet që më jep shumë emocion, pavarësisht se mundohem shumë t'i mbuloj emocionet dhe t'a ruaj veten, por që e di që do më mungojnë shumë zërat e këtyre fëmijëve, e di që do më mungoj klasa, e di, por
nuk mendoj se do shkputem. Do jem gjithmonë aktive. 36 vitet në arsime kanë ndryshuar mësuese Antonetën. Ndjen keqardhje për mënyrën se si zhvillohej mësimi vite më parë. Dhe pasi ta lexojnë, sot fëmijët dhe ora mësimore janë në shërbim të njëri tjetrit. Kemi shkuar në mënyrë të njëtrajtshme. Ndryshimi ka ardhur edhe tek ne, ndryshimi ka ardhur edhe tek fëmijët dhe këtë jemi koshian duhet ta pranojmë. Pra, nuk jam unë ajo mësuesja që kam qenë dikur, ajo mësuesja pedante që respektonte aparatin pedagogjik. Tani jam një mësuese e lirë, një mësuese që e sjell orën e mësimit në mënyrë të natyrshëm, në mënyrë sa më të këndshëm për fëmijët. Kështu që janë edhe këta fëmijë që janë më të lirshëm, flasin më lirë, shprehin mendimet e tyre. Por si ka ndryshuar figura mësuesit? Sipas Antonetës, këtë gjë e ka në duar vetë mësuesi. Figurën mësuesi mundohet ta mbajë vetë atje ku duhet ta mbajë. Dhe unë nuk mund të them që është zbehur figura e mësuesit. Nuk mund të them, unë jam unë ajo që ose e zbe ose e ngrej më lart figurën time. Ky 7 mars për mësuesen tonë ishte prova se misioni i saj e ka kryer siç duhet. Çfarë të pëlqen më shumë te mësuesja? Për të gjitha detyrat që na jep ne. Të pëlqen detyrat? Hm? Ndonjë gjë që s'të pëlqen mësuesja? Hajt, nuk na dëgjon. Skam. Nuk kam. Edhe mua më pëlqejnë disa detyra. Disa detyra mua më pëlqejnë. Disa, vetëm disa. Pse të pëlqejnë disa detyra dhe disa jo? Sepse kështu se vetëm se disa herë lodhem edhe prandaj. E di se që nuk mund të foja dot këta. Sa xhanë ke mësuar? Shumë. Po pse ti ke shumë xhanë? Se na mëson shumë edhe na kënaqën. Çfarë të ka mësuar mësuesi aty? Për pjesëtimin, për shumëzimin. Ashtu si që ndodhë për vit, lullet nuk munguan as në këto 7 mars. Me gjitha të veshlit, kishin zjedhur dhe disa krimet të tyre, dedikuar mësuese Antonetës. Dysha jonë, sa e mirë, nuk në lënë në erësirë, në mëson, në edukon, dysha jonë është kampion. Ndërkohë në Vlorë jeton një mësuese që ka dalë në pension prej vitesh, por me një histori që shumë pak njerëz mund ta përballojnë. Sherife Shanaj, sot 74 vjeç, gjysmën e jetës e kaloi duke mësuar breza të rinj. Teksa hyn në shkollën ku ka dhënë mësim për shumë vite, ajo tregon emocionet e saj. Është një nostalgji, është një kënaqësi që këtu gjen, domethënë, në gjurmët e punës tënde. Gjenë vëndin ku ke punuar klasën. Klasa ku zhvillon të mësim ka lënë pas kujtime të bukura për Sherifen. Klasa ime ka qenë kjo klasa këtu në fund. Në fund që unë do ikë, janë zënsit kanë organizuar një fest që më kanë prekur dhe sot. Do me thënë që e kujtoj atë ditë që unë jam larguar. Undava me shoqërinë, undava po dhimbja më e madhe që undava me ata voglush ai të vegjël. Por për të, jeta rezervoi një ngjarje të hidhur, por me forcë dhe dashuri arriti ta përballoi. Mësuesja e fëmijëve të qytetit tashmë u kthye në mësuesen e veçantë të nipit dhe mbesës binjake. Në jetën time më ka ndodhur një fat keqësi. Unë jam nëna e dy çunave. Më ka vdek nusja e djalit në një mosh shumë të re, 34 vjeç, dhe më ka lënë dy fëmijë, binjak, autik, ikja e nusës. Dhe rritja këtyre dy fëmijëve më shtoi një përgjegjësi shumë të madhe, më bëri që të haroj gjithçka tjetër, gjithçka dhe të përkushtohem këtyre fëmijëve. Mësimet që jeta i serviri, Sherifja i përcjell në një mesazh për të tjerët. Gjëja e parë që duan është dashuria. Si prindër, që ta pranojmë këtë gjë që këta fëmijë e kanë. Jo ta fshehim, jo të ndrydhemi. Dhe kjo ekziston sidomos tek nënat e reja. Detyra jonë është jo t'i fshehim, po detyra jonë është që ne të punojmë për këta fëmijë. Mos u dorëzoni, jeta vazhdon, humbjen u ktheva në forcë, thot Sherifja ndërsa shkruan në dërrasën e zezë. Një urim për nxënësit që nesër do t'ulen në bankat e klasës, ku 20 vite më parë, vet ajo përçon të dije. Në këtë ditë të rëndësishme, nxënësit e shkollës artistike Jordan Misja kanë krijuar himnin e mësuesit që i dedikohet arsimtarve në të gjithë vendin.
Në këtë 7 mars, një dhuratë u ka ardhur mësuesve nga Ministria e Arsimit. Himni i mësuesit është kënga e krijuar për herë të parë në historinë e arsimit dhe kanë qenë nxënësit të shkollës artistike Jordan Misja që kanë përgatitur këtë bashkëpunim. Këndimi për herë të parë u krye nga kori i nxënësve të kësaj shkolle, e shoqëruar dhe nga orkestra e harshëve dhe veglave frymore, duke dhënë një emocion të veçantë në këtë fest për mësuesin. Himni u publikua nga Ministre Kushi, e cila uronte mësuesit për këtë fest. Kalem në zhvillime të tjera, në Mbretërinë e Bashkuar prezantohet një ligj i ri kundër emigrantëve që hyjnë me gomone përfshirë shqiptarët. Ai parashikon burgosjen dhe deportimin e shpejtë të emigrantëve që hyjnë në ishull. Organizatat dhe opozita ndërkohë po e kritikojnë planin e qeverisë së Rishi Sunak. Mbretëria e Bashkuar ka ndërmarrë një nismë ligjore për emigrantët përfshirë ata shqiptarë që mbërrinë me varka të vogla. Në bazë të një projekt ligji të ri me përjashtim të fëmijëve dhe të sëmurëve, personat që mbërrin do të burgosen për 28 ditë dhe më pas do të dëbohen. Në vitet të ardhshme, vendet e zhvilluara do të përballen me një nivel të paprecedent presioni, nga numri në rritje i njerëzve që braktisin botën në zhvillim për vende si Mbretëria e Bashkuar. Nëse nuk veprojmë sot, problemi do të përkeqësohet nesër. Edhe tani, ai është i papërmbajtshëm. Por kritikët përfshirë opozitën dhe organizatat jo qeveritare thonë se plani nuk është etik dhe se qeveria po zgjedh qasjen e gabuar. Nëse qeveria do që të zgjidhë këtë problem, atëherë ajo që duhet të bëjë është të fokusohet të krijimi rrugëve të sigurta migratore për njerëzit që duan të vinë në Britani. Për këtë, ajo duhet të ndërpres procedurat e përpambetura dhe të nisë shqyrtimin e kërkesave për azil të njerëzve nga vende që është e sigur se do të emigrojnë në Britani. Qeveria është shprehur e vetëdijshme se legjislacioni shkel ligjet për të drejtat e njeriut dhe po përgatitet për sfidat ligjore, por hapja e një qendre të re komande për varkat e vogla nga kryeministri Rishi Sunak tregon vendosmërinë e ekzekutivit për të ecur përpara me skemën e tij. Nga Shqipëria nuk po largohen vetëm të rinj shqiptar, por edhe ata të huaj nga Bangladeshi e Nepali, të cilët e përdorin vendin tonë si trampolin për në Europën perëndimore. Të parët që po e ndjejnë këtë fenomen janë bizneset në Vlorë që punësojnë emigrantët. Numri i tyre në sektorin e turizmit është gati 600. Teksa jemi në nisje të sezonit veror, mungesa e burimeve njerëzore vijon të mbetet një problematik në sektorin e turizmit. Tashmë bizneset të shumta kanë nisur të kontraktojnë punonjës nga vende të ndryshme të botës. Edhe pse pagesa është më e lartë, mungesa e fuqisë punëtore po orienton kërkesën drejt të huajve. Por sërish në fokus sipas kreut të operatorëve të turizmit për jugun, mbeten të rinj shqiptar. Ata që janë pa punë në teritorin e Shqipërisë, ta kuptojnë dhe të marrin informacionin e duhur që kushtet e punësimit dhe subjektet e akomodimit apo të shërbimit nuk janë siç kanë qenë para 2 apo 3 apo 4 vitesh, po janë shumë herë më të mira. Pagat pothuajse janë dyfishuar, kushtet e punës janë bërë më komode, nuk ka më pagë minimale. Menaxheri një prej strukturave hoteliere të qytetit tregon se stafet janë gjithvjetor, por në sezonin veror, fluksi kërkon shtim të forcës punëtore. Ne jemi gjithmonë të hapur, jo vetëm për Vlorën, por për gjithë qytetet e Shqipërisë, që të kemi njerëz të kualifikuar, edhe të kemi forcë punëtore. Por duke patur parasysh edhe ikjen, edhe emigracioni që është duke patur shumë ikje kohët e fundit, po shikojmë edhe për staf nga jashtë shtetit. 582 shtetas të huaj janë të punësuar apo vetpunësuar në zyrën e emigracionit në Vlorë, nga të cilët 300 janë italian, 70 turq, 35 kinez, 30 indian, 30 polak, 20 kosovar, 20 amerikan dhe pjesa tjetër janë rumun dhe kroat. Në disa prej subjekteve të huajt nga vende si Bangladeshi apo Nepali kanë ardhur si punonjës për të gjetur mundësinë e kalimit në Evropë. E për këtë arsye, bizneset tashmë janë fokusuar te fuqia punëtore në Filipine, ndërsa kërkojnë nga shteti shqiptar thjeshtim të procedurave.
Me 16 tetor do të mbahet në Tiran, samiti i procesit të Berlinit. Data u bë me dije nga kancelari Gjerman Olaf Scholz në konferencën e përbashkët me kryeministrin Edi Rama. Kancelari Gjerman deklaroi gjithashtu se marveshja e pritshme mes Kosovës dhe Serbisë do të ketë sukses. Pas samitit të 16-orit mes liderave të bashkimit Europian dhe Balkanit Perëndimor, Tirana do t'jetë vendi pritës edhe për samitin e procesit të Berlinit më 16-tetor. Data u bë e ditur nga vetë kancelari Gjerman Olaf Scholz gjatë një konference të përbashkët në Berlin me kryeministrin Rama, pas takimit kokë më kokë që dy liderat zhvilluan në kancelarin federale. Përgatitjet për këtë kanë përparuar. Në 16-tetor, samiti do të zhvillohet për herë të parë në historinë thuajse 10-vjeçare të procesit të Berlinit, do të zhvillohet në kryeqytetin e një shteti të Ballkanit Perëndimor. Integrimi i shpejtë i 6 shteteve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian dëshiroi ta riktheksoj, por qeverinë time gjermane ka rëndësi strategjike. Ne dëshirojmë të mirpresim ata sa më shpejt të jetë mundur si antar në Bashkimin Evropian. Bajtja e dy samiteve të rëndësishëm në Tiranë për kryeministrin Rama tregon për parimin që ka bërë Shqipëria, nga e cila sipas tij duhet të marrin shembull edhe vendet e tjera të rajonit. Personalisht jam i lumtur që Tirana është zgjedhur si vendi i zhvillimit të këtij samiti. Bashkëpunimi rajonal është e vetmja rrugë që ne kemi, jemi i vetmi vend në rajon që fal reformës në drejtësi e kemi ngritur stekën në pikën që s'ka qenë kurrë ndonjëherë në historinë e Shqipërisë, por që edhe vendet e tjera të rajonit duhet marrin shembull. Komisioni i rithemelimit në Partinë Demokratike refuzon ftesën e Engele Dalibeajt për kandidatët e dalë nga primaret. Edi Paloka deklaron se që ndrimet e deputetëve të Alibeajt janë skenar të kryeministrit të Tirana. Një dit pasi Engele Dalibeaj ftoi kandidatët e primareve të bashkohen Partisë Demokratike zyrtare në zgjedhjet e 14 majit, nga grupi i Sali Berishës ka ardhur edhe reagimi i parë. Deputeti Edi Paloka e ka cilësuar këtë ftesë jo të sinqert në kuadër të bashkimit, por loj të kryeministrit Rama. Që kur del nga goja e Alibazhve, nën kuptohet që është thjesht, në rastin më të mirë është thjesht hipokrizi. Ne kemi bërë bisedime për para, si që dini, unë kam qenë përfaqësues dhe arsyeja pse këta nuk pranuan dhe u mbyllën negociatet, ishte se nuk njihnin primaret. Tash si pa pritur këta pranokan kandidatë të primares, edhe një përgjigje edhe Berisha për këtë pikë. Ju tha nëse kam nevojë tha të bashkëpunoj me Ramën. Nuk ka nevojë ta bëj këtë nëpërmjet Engele Dalibeajt. Vulnet duan prej Ramës, votuesit i duan prej Berishës, kandidatët e tjera tjera. Don se mbetet e paqartë mënyra se si grupi i rithemelimit, i cili ka zyrtarizuar tashmë edhe 61 kandidatët për kryetar bashkie do të hyjnë në këto zgjedhje. Paloka tha se Partia Demokratike është ende në bisedime me aleatët. Janë gjithë partit të cilat ne kemi pasur koalicion dhe më parë, partimet cilat kemi marveshje praktikisht, janë LRI-a dhe Partia e Drejtave të Njeriut, deri në këtë moment, po bisedohet dhe me gjithë partit e tjera të koalicionit, me cilat, si pas formulës që ka sot në kodin zgjedhor, do të duhet të gjejmë dhe formulën në optimale për të realizuar koalicionin. Grecia është përfilli rrezikun për aksidentet hekurudhore, kështu thonë zyrtarët të Bashkimit Evropian, sipas të cilëve qeveria greke keq menaxhoi fondet e Unionit për hekurudhën dhe nuk aktivizoi sistemin evropian të kontrollit. Pavarësisht paralajmërimeve, autoritetet greke nuk reaguan në kohë për të siguruar sistemin hekurudhor. Pas aksidentit ku humbën jetën 57 persona, drejtori ekzekutiv i Agjencisë Hekurudhore të BE-s sqaroi se kishin sinjalizuar Athinën shumë herë në vitet e fundit, përfshirë në raportin e vitit 2022, ku gjendja paraqitej e zymt. During the last years we have always seen gjatë dy viteve të fundit, ne kemi parë se Greqia është renditur mes vendeve me infrastrukturën më të dobët. Pra, ka pasur një performancë të ulët sa i takon sigurisë, që matet me numrin e aksidenteve fatale, krahasuar me gjatësinë e rrjeteve dhe numrin e pasagjerëve për kilometër. Kemi konstatuar një anomali edhe me organin hetimor kombëtar, pasi nuk kemi marrë raporte për ndonjë hetim të kryer.
investigation body because we have never received. Komisioni Europian ka shpenzuar 700 milion euro për modernizimin e sistemit hekur udhor në Greqi, që prej 2014-s dhe ka në plan të lëvrojë 130 milion të tjerë në kuadër të fondit të rikuperimit. Në të njëjtën kohë, Greqia duhet të kishte vendosur sistemin europian të kontrollit të trenave, që prej 2020-s, që duhet të përfshinte edhe pikën ku dy trenat u përplasën, por kjo nuk ndodhi. Well, it is certainly problematic that është problematik fakti që parat nuk janë shpenzuar si duhet. Gjithashtu, shqetësues është edhe fakti se zbatimi i sistemit evropian për menaxhimin e hekurudhave është shtyrë për në 2023-shin. Qeveria greke ka nisur një hetim mbi ngjarjen, ndërsa drejtuesi i stacionit hekurudhor të Larisës u arrestua disa orë pas aksidentit dhe u akuzuar për vrasje si pasojë neglizhencës. Sidoqoftë, a mundet që ky gabim njerëzor të shmangej nëse sistemi automatik do të ishte vendosur sipas planit? We do not know what the real root cause of the accident. Ne nuk e dim se cili ka qenë shkaku kryesor i aksidentit, por sistemet të tilla janë bërë për të reduktuar rrezikun e një gabimi njerëzor. Ato i reduktojnë në mënyrë dramatike këto shanse. Ndaj nëse sistemi do të ishte aktivizuar, shanset për një gabim njerëzor do të ishin shumë të ulta. Zyrtari i lartë së bashku me ekspertët tjerë të Komisionit Europian do të vizitojnë Greqinë të mërkurën për t'i ofruar vendin mbështetje të mëtejshme në modernizimin e hekurudhave dhe përmirësimin e sigurisë së tyre. Opozita turke zgjedh kundërshtarin e presidentit Erdogan. Në zgjedhjet e 14 maj do të kandidojë ekonomisti Kemal Kilicdaroglu. Lideri i opozitës turke Kemal Kilicdaroglu do të jetë rivali i presidentit aktual turk Erdogan në zgjedhjet e 14 majit. Koalicioni opozitar i përbërë nga 6 parti e zgjodhi atë si kandidat për president. 74-vjeçari është kryetari i partisë së dytë më të madhe në pushtet. Ai shpreson që ta largoj Erdogan nga posti presidentit pas më shumë se 2 dekadash në pushtet. Qëllimi ynë më i madh është të çojmë Turqin drejt ditëve të begata, paqësore dhe të gëzueshme, u shpreh 74-vjeçari para mbështetësve. Vendi shkon drejt zgjedhjeve presidenciale të përgjithshme më 14 maj, të cilat mund ta zhvendosin vendin drejt një kursi më demokratik ose të zgjasin sundimin gjithnjë më autoritar të Erdogan. Zgjedhjet janë më të vështirat për të gjatë sundimit 20 vjeçar dhe vijnë në mes të trazirave ekonomike dhe kritikave në reagimit të qeverisë për tërmetin shkatrues që ndodhi muajin e kaluar. Kjo ishte e gjitha për këtë hapësirë informative në Euronews Tonight, ndërkohë ju rikujtoj si për lajmet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota mund të shkarkoni aplikacionin e Euronews.al. Bashkë ndajemi këtu, mirëpafshim.